Mirëdita të dashur nxënës. Kalenda e gjuhës Shqipe për klasën e 6, në orët e kaluara kemi folur për foljen, për kategoritë gramatikore të foljeve, për zgjedhimin e foljeve. Sot do të flasim zgjedhimi vepror i foljeve, mënyra dëftore. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore. Dallon kohët e mënyrës dëftore. Zgjedhon foljen në mënyrën dëftore. Përdor drejt foljet në mënyrën dëftore. Fjalët kyç, folje, zgjedhim vepror, mënyrë dëftore. Burimi, gjuha Shqipe 6, Bahri Beci, faqe 132. Rikujtojmë. Folja është fjalë ndryshueshme ligjëratës që tregon një veprim agjendje. Në gjuhën Shqipe, folja ka 6 mënyra: dëftore, lidhore, habitore, kushtore, dëshirore dhe mënyra urdhërore. Përveç këtyre mënyrave, folja ka dhe disa forma që s'kan as vetë, as numër, as kohë. Këto quhen forma të pashtjelluara të foljes dhe janë pjesorja, paskajorja, përsjellorja dhe mohorja. Veç i kemi përmend në orët e kaluara edhe tipat e zgjedhimeve, siç janë zgjedhimi i parë, i dytë dhe i tretë, i shihni në ekran. Zgjedhimin e parë, pra foljet lexoj, mësoj, këndoj, punoj e të tjera. Zgjedhimin e dytë, hap, mbyll, kap, dal, flas e tjerë. Dhe zgjedhimi i tretë, foljet, fle, di, shpje, lë, vë, zë, e tjera. Zgjedhimi i foljeve. Foljet marrin forma të ndryshme kur përdoren në mënyra, kohë dhe veta të ndryshme. Tërësia e formave që merr folja në mënyra, kohë dhe veta të ndryshme quhet zgjedhim i foljes. Zgjedhimi në gjuhën Shqipe është dy llojesh: zgjedhimi vepror dhe zgjedhimi jo vepror. Foljen pra nis, veprore kemi, nisem jo veprore. Pra, foljet kanë dy forma, formën veprore dhe formën jo veprore. Foljet veprore janë foljet që tregojnë që subjekti vepron. Foljet jo veprore janë foljet që tregojnë që subjekti pëson. Gjatë zgjedhimit të foljes, dallojmë temën ose pjesa e foljes që nuk ndryshon kur ndryshon kryfjala. Dallojmë mbaresën, pjesa që ndryshon dhe foljen ndihmëse. Për shembull, folja mësaj. Mësa është tema. Mësaj, jë është mbaresa dhe kam mësuar, kam është folja ndihmëse. Kuptohet, folja ndihmëse kam për formën veprore dhe jam është për formën jo veprore. Mënyra dëftore. Mënyra dëftore tregon një veprim ose gjendje që po ndodh tani, ka ndodhur më parë ose do të ndodh me siguri. Për shembull, mira po punon. Kemi kohën e tashme, folja punon. Mira punoj. Kohën e shkuar, punoj. Dhe mira do të punoj është koha e ardhme, do të punoj, folja. Mënyra dëftore ka 8 kohë: të tashmen, të pakryeren, të kryeren e thjesht, të kryeren, mëse të kryeren, të kryeren e të ishkuar, të armen dhe të ardhmen e përparme. Tani, do të zgjedhojmë foljen mësaj që i takon zgjedhimit të parë, kemi zgjedhimin vepror. Sot
do ta mësojmë zgjedhimin vepror të foljes në mënyrën dëftore. Shikoni të dashur nxënës në ekran. Shkojmë së bashku. Koha e tashme. Unë mësoj. Ti mëson. Ai ajo mëson. Ne mësojmë. Ju mësoni. Ata ato mësojnë. Pra, shikoni foljen mësoj. Mëso është tema që nuk ndryshon, e përmendëm edhe më herët, ndërsa ajo që ndryshon është mbaresa. Shikoni të kohë tashme, i keni të hjezuara me ngjyrë më të zezë, pra jë, mësoj, jë, mësonë, mësonë, jë më, ne edhe jë në ë. E keni për kohën e tashme. Koha e pa kryer, mësoja, mësoje, mësonte, mësonim, mësonit, mësonin. Ja, je, nte, nim, nit, nin. Pra i keni mbaresat që ndryshojnë ndërsa tema e foljes jetë e njëjtë. Koha e kryer e thjeshtë, unë mësova, ti mësove, ai mësoj. Ne mësuam, ju mësuat, ata ose ato mësuan. Koha e kryer. Kemi te koha e kryer foljen dim se kam dhe pjesoren e foljes mësuar. Unë ka mësuar, ti ke mësuar, ai ajo ka mësuar, ne kemi mësuar, ju keni mësuar dhe ata ato kanë mësuar. Pra, kjo kohë është kohë e përbërë, ndërsa tri të parat ishin kohë të thjeshta. Koha tjetër, mëse kryer, ndërtohet nga folja kisha, prej foljes pra kam, që në të pa kryer e ndel kisha, dhe pjesoria mësuar. Kisha mësuar, ti kishe mësuar, ai ajo kishte mësuar, ne kishe mësuar, ju kishit mësuar, ata ato kishin mësuar. Pra, pjesoria edhe këto nuk ndryshon, sepse është forme pashtjelluar. Koha e kryerit e shkuar. Kemi foljen dimse, që foljen kam, pra, në të kryerin e thjesht, del pata, dhe pjesorin e foljes që është mësuar. Unë pata mësuar, ti pate mësuar, ai pati mësuar. Ne patë mësuar, ju patët mësuar, dhe ata ato patën mësuar. Koha e ardhme ndërtohet nga pjesa do të mësoj e lidhores. Unë do të mësoj, ti do të mësosh, ai ajo do të mësoj. Ne do të mësojmë, ju do të mësoni, dhe ata ato do të mësojnë. Pra, edhe kjo është kohë e thjeshtë e foljes. Koha e ardhme për parme. Do të ke mësuar, do të kesh mësuar, do të ketë mësuar, do të kemi mësuar, do të keni mësuar dhe do të kenë mësuar. Pra, kjo është kohë e përbërë e foljes. Të dashur nxënës, gjatë
përdorimit të foljeve në fjali të ndryshme, kini kujdes e mos ngatërroni foljen në kohën e tashme unë mësoj me foljen në kohën e kryer të thjesht në vetën e tret mësoj me i, se shpeshherë ngatërrohen këto ko, pra e tashme vetës së parë unë mësoj, me të kryerin e thjesht vetës së tretë njëjs mësoj. Ose ndodhe kundërta. Po ashtu, duhet të keni kujdes te koha e ardhme. Unë do të mësoj dhe veta e parë, pra dhe veta e tretë, unë do të mësoj që veta e tretë gjithmonë del me ën në fund. Kemi foljen e zgjedhimit të dytë, hap e mënyrës dëftore. Sikurse folja e zgjedhimit parë mësoj, edhe kjo zgjedhohet njëjtë nëpër kohët e mënyrës dëftore. E tashme, un hap, ti hap, ai ajo hap, ne hapim, ju hapni, ata ato hapin. E pa kryer, un hapja, ti hapje, ai hapte, ne hapnim, ju hapnit, ata ato hapnin. E kryer e thjesht, un hapa, ti hape, ai ose ajo hapi, ne hapëm, ju hapët, ata ato hapën. Pra, edhe këto e kemi temën e foljes e cila nuk ndryshon dhe mbaresat ndryshojnë pra. Koha e kryer, unë kam hapur, ti ke hapur, ai ajo ka hapur, ne kemi hapur, ju keni hapur, ata ato kanë hapur. Pra është kohë e përbërë, trit parat kënë kohë të thjeshta të foljes. Koha mëse e kryer, unë kisha hapur, ti kishe hapur, ai ose ajo kishte hapur. Ne kishim hapur, ju kishit hapur, ata ose ato kishin hapur. E kryer e të shkuar. Unë pata hapur, ti pate hapur, ai ose ajo pati hapur. Ne patëm hapur, ju patët hapur, dhe ata ose ato patën hapur. Pra e kemi këto tri kohë të përbëra të foljes dhe tani janë kohët e ardhme. E ardhme, unë do të hapë, ti do të hapësh, ai ose ajo do të hapë. Ne do të hapim, ju do të hapni, ata ato do të hapin. Koha e ardhme për parme. Unë do të kem hapur, ti do të kesh hapur, ai ose ajo do të ketë hapur. Ne do të kemi hapur, ju do të keni hapur, dhe ata ose ato do të kenë hapur. Tani e kemi foljen e zgjedhimit të tretë, foljen Z. Pra, sikurse dy zgjedhimet e para, për foljen zgjedhimit parë mësoj dhe foljen e zgjedhimit të dytë hap, pashtu edhe kjo folja e zgjedhimit të tretë zgjedhohet njëjtë në të gjitha kohët e mënyrës dëftore. E tashme, unë z, ti z, ai ajo z, ne zëm, ju zini, ata ose ato zën. E pa kryer, unë zia, ti zije, ai ose ajo zinte,
ne zinim, ju zinit, ata ose ato zinin. E kryer e thjesht. Unë zura, ti zure, ai zuri. Ne zum, ju zot, ata ose ato zum. Pra, veçta me dhe mahare që tri kote para e tashme pa kryer e thjesht janë kote thjeshta, tani dalim të kohët e përbëra të foljes. Kohë e kryer, unë kam zën, ti ke zën, ai ajo ka zën. Ne kemi zën, ju keni zën, ata ato kanë zën. Koha mëse kryer. Unë kisha zën, ti kishe zën, ai ose ajo kishte zën. Ne kishim zën, ju kishit zën, dhe ata ose ato kishin zën. Koha e kryerit e shkuar. Unë pata zën, ti pate zën, ai pati zën. Ne patëm zën, ju patët zën, dhe ata ose ato patën zën. Koha e armë. Unë do të zë, ti do të zësh, ai ajo do të zë. Ne do të zëm, ju do të zini, ata ose ata do të zën. E arme për parme, unë do të kem zën, ti do të kesh zën, ai ose ajo do të ketë zën. Ne do të kemi zën, ju do të keni zën, dhe ata ose ato do të kenë zën. Të dashur nxënës, për detyrë shtëpie, e keni detyren, zgjedhoni një folje të zgjedhimit të parë në të gjitha kohët e mënyrës dëftore. Pra, ashtu si që zgjedhuam foljen, mësaj, hap, zë, ju do të zgjedhni një folje si pas dëshire. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia mësimore zgjedhimi vepror i foljeve mënyra dëftore. Miru pafshim e suksese!